Leo është një kamion që ne venandimon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo dit. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmit. Leo, Leo, ti jenë sjell të kju. Oh, shikoni mikun ton Leo, i cili po kalon në përsheshin e lodrave. Pyes veten se çfarë ka ngarkuar ai. Ua, Leo, një kapuç i ngrohtë. Do ta vendosësh ti? A Leo, a je ngrohtë? Dhe duke shumë bukur. Pyes veten se çfarë ka në mendje Leo. Sepse ky është stacioni i trenit. Trenat kalojnë dhe qëndrojnë këtu. Leo dëshiron të udhtojë. E po nisemi atëherë. Arritëm në majtë të malit. Është shumë bukur, por dhe ftohtë këtu, sepse vendi është i mbuluar gjithë të borë. Tani e kuptoj pse Leo vendosi kapuçin. Leo, për çfarë ke ardhur deri këtu? Mos do të ndërtosh diçka? Dhe çfarë do të jetë ajo? A janë ski këto? Një ndenjse? Dhe një timon. A, e kuptova, është një saje dëbore. Leo, më duket se në pjesën e përparme mungon diçka. Unë mendoj se një saje dëbore do t'jetë më e lehtë për t'u përdorur nëse ka një ski më shumë. Shiko, piruni i vogël e solli atë. Tani saja e dëborës është gati. Shtyje poshtë kodrës, Leo. Leo, piruni vogël, tani erdhi koha që të zbrisni edhe ju. Leo është një kamion që ne venandimon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo dit. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmit. Leo, Leo, ti jenë sjell të kju. Ja dhe shtëpia e kamionit Leo. Leo, dil pak jashtë. O, bobo, për para derës tënde pas ka shumë dëbor. Në
se Leo nuk del dot nga dera, ai mund të ngjitet në ashensor. Dhe nga kati dytë, ai mund të zbres përmes rrëshqitjes. Të gjitha rrugët janë mbuluar nga dëbora. Është koha për të ndërtuar një borë pastruse. Kështu? Shkarkoj pjesët, Leo. Shasia e madhe. Rrotat. Motori dhe paneli i drejtimit. Helika për të mbledhur borën në rrugë. Dhe tubi për të hedhur borën buzë rrugës. Më duket se gjithçka është gati. Por na mungon një rrotë. Leo, a mund t'a gjesh ti rrotën? Nuk është nën mbredh. As këtu nuk është. Shikoje, Leo, e paska mbuluar dëbora. Nuk është një rrotë. Po ky objekt a është një rrotë? Po ky? Sigurisht. Ngarkoje rrotën, Leo. Tani vendose rrotën në vendin e saj. Sa mirë. Borë pastruesi është gati. Tani ta shohim si punon. Borë pastruesi ynë po punon dhe rrugët po bëhen të pastra. Tani, Leo, mund të futesh në shtëpi. Miru pafshi, miku im, Leo. Leo është një kamion që ne venam dimon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju.
Kjo është shtëpia e Leos. Mirë mëngjes, Leo. Mos ke dalë për një shëtitje? Ua, kjo është hija e një avioni. Ja ku është lart avioni. Leo, mos do të ndërtosh diçka tani? E po, shkarkoj pjesët. Këto dy pjesë duken si mbështetëse. Një trup i bardhë. Pjesët ku mund të bashkojmë motorët e vegjël. Ja ku janë? 1, 2, 3, 4. Bateria. Dhe helikat. Leo, ky është një dron me 4 helika. Dhe një 4 helikësh ka nevoj për 4 helika. Ne këtu kemi vetëm 3. A mund të gjesh ti? Ndoshta helika është pra parëshqitëses. Jo. Ja ku është. E paska marë piruni i vogël. A i po luan me të. Piruni i vogël, dukesh si një helikopter. Bëj kujdes. A je mirë tani? Le ta çojmë këtë helik tek vendi i saj. Ja kështu. Dhe tani Leo, merre komanduesin dhe ngjite 4 helikshin lart në ajër. Skup, a dëshiron të luash edhe ti? Shikoni, Skupi paska sjell një kamera. Ne do t'ja vendosim 4 helikshit dhe do të shohim nga lart se çfarë ndodh këtu poshtë. Shikoni, 4 helikshi po ngjitet lart. Leo, kthe kamerën. Tani le të bëjmë disa foto së bashku. Sa bukur! Çdo gjë është ashtu siç duhet. Leo, ju ndërtuat sot një lodër shumë interesante.